Inna alhamdulillah, me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme dhe më mahnitse është fjala e Allahut që quhet Kur'an. Udhëzimi më i mirë për mbar njerëzimin është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fe, bidatet. Çdo bidat është humbje dhe çdo humbje çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Zotit i lutem në këtë ditë xhumaje, në këtë xhami, në këtë kohë bekuar të Zotit, që për gjithë secilin prej nesh Allahu ta bëj haram zjarrin e xhehenemit, jo vetëm për ne, po edhe për çdo që ne e kemi në zemër edhe në shpirt. Amin. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, njeriu ndodhet herë mas here në këtë fetë mrekullueshme përpara momentesh ku njeriu zdi asë si ta falendrojë Zotin. Aq mirësi dhe aq begati dhe aq mëshirë dhe aq të mira pa fund përjeton besimtari duke qenë antar i kësaj feje, sa që nuk llogariten. E njeriu sikur donte ta falendronte Zotin për gjithë këto, prapë nuk do të mundet. Sepse vetëm një shkronjë të Kur'anit që ti e din përmendesh është një mirësi që shumëzohet me 10, e sa shkronja e Kur'anit i dim, e si ta falenderojmë Zotin për shkronjat e Kur'anit që i dim. Flas për mirësitë brenda fesë, nuk po flas jashtë feje, sepse edhe ato që janë jashtë feje janë pafund. Po vetëm mirësia që njeriu e kupton nëpërmjet kësaj feje arsyen se pse ekziston dhe pse ka ardhur në jetën e kësaj bote, dhe cili është pozicioni dhe pozita e ti në këtë jetë, dhe cili është pozicioni i kësaj bote në tërësinë e saj, në raportet e saja tek Zoti i gjithësisë, sikur mos kishte mirësi dhe begati tjetër njeriu në këtë fe dhe në këtë besim, vetëm se kupton arsyen se pse ekziston, kjo do të ishte më së mjaftueshme që njeriu ta vinte ballin në sejdë për Zotin dhe mos ta çonte deri në ditën e vdekjes. Sikur njeriu ta vinte ballin e tij në sejdë dhe mos ta çonte deri në ditën e kiametit, nuk do t'ja kishte dhënë hakun dhe meritën Zotit të tij, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, Zoti nuk ka kërkuar prej nesh që të rrim ditë natë me ballin në sejdë. Zoti nuk ka kërkuar prej nesh që shkëputemi nga jeta dhe themi jemi duke u marrë me Zotin. Po Zoti na ka mësuar se ne mund të merremi me jetën dhe kur qëllimin e kemi për të kënaqur Zotin, edhe pse merremi me jetën, na shkruhet sikur jemi duke u marrë direkt drejt për drejt me Zotin. Po pjesa tjetër pastaj që është çështja e adhurimeve të drejt për drejta dhe lidhje direkte me Zotin, kjo është një plus tjetër që i vjen besimtarit dhe besimtares në këtë fe të mrekullueshme. Dhe ne në këtë ditë Ramazani dhe në këtë hyrje të këtij 10 ditësh të fundit të Ramazanit, nuk jemi duke përjetuar tjetër vetëm se një bonus special dhe një trajtim ekstra nga Zoti i gjithësisë për çdo besimtar dhe për çdo besimtare. Innal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Ata cilët mrekullit ajetet e Zotit i besojnë. E të jetosh me mrekullit e Zotit dhe me mirësit e Zotit nuk do të thosh që vetëm të jetosh me Kur'anin. Po çdo mirësi dhe çdo detaj në këtë fe është mrekulli në vete. Ai momenti kur çelët iftari dhe ngrihen duart ke Zoti është momenti që lutja nuk refuzohet. A nuk është mrekulli që përjetohet çdo natë këtë muaj? Ai momenti kur ti je në syfyr dhe e ke mbyllë syfyrin me familjen dhe ndalini të gjithë për disa momente për të bërë istighfar dhe mbas istighfarit i ngrim duart tek Zoti sepse besojmë se në ato momente lutja jonë nuk refuzohet tek Zoti gjithësisë. E kështu me radhë, sidomos për jetimet e mrekullive të Zotit, të mirësive të Zotit dhe kontaktit me Zotin e gjithësisë,
në këtë muaj janë krejt gjë tjetër, gjë për cilën njeriu sado që ta falenderoj Zotin nuk mundet, po edhe Zotin na ka mëshiruar shumë të kjo pjesë, se ka kërkuar prej nesh vetëm një fjalë. Elhamdulillah. Kjo është fjala që nëse njeriu e thot, i ka bërë gjitha. Kjo është fjala që nuk do t'i ndahet njeriu si në këtë botë edhe në xhenet kur të futet. Banorët e xhenetit në xhenet do thonë subhanallah edhe elhamdulillah. Fjala elhamdulillah nuk do të na ndahet asnjëherë. Pse? Sepse në momentin që besimtari do të përjetojë në xhenet mrekulli të pafundme, mirësi dhe begati të pafundme, ai s'di gjë tjetër vetëm se thotë dy fjali, subhanallah edhe elhamdulillah. Për këtë arsye dhe vlera që kanë këto dy fjalë është shumë e madhe, sepse janë të kësaj bote, të ditës kiametit, edhe të xhenetit. Të kësaj bote, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, kush thotë, qoftë edhe 100 herë në ditë, subhanallahi wa bihamdihi, Zoti ka për t'ia falë gjitha gjunahet, edhe nëse gjunahet e ti janë si shkuma e oqeanit ose e detit. Do t'i kemi ditë një kiametit, thot pejgamberi alayhisalam, fjala subhanallah dhe elhamdulillah e mbushin me sevap dhe me shpërblim hapësirën mes tokës dhe qiejve, dhe do t'i vendoset kjo në peshore dhe do të rëndoj peshoren ditë në kiametit. Një herë me e thonë, po me e thonë 100 herë në ditë, po me e thonë 1000 herë në ditë, qërë nëmë? Dhe kjo fjalë do të na shoqërojë në xhenet, ku besimtarët nuk do të kenë fjali tjetër që do të thonë në xhenet, vetëm se subhanak Allahum, edhe fjala tjetër që do të thonë elhamdulillahi rabbil alamin. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, gjendjen për cilën ne po përjetojmë në këtë 10 ditë të fundit, sepse nesër i bie, nesër mbrëmja ndarkët filloi dhe 10 netshi i fundit i Ramazanit, do të thotë filloi një garë e cila me shpresën e Zotit ka dy përfundime interesante. Përfundimi i parë, çdo gjë që do të bëhet në një nga netët e këtij 10 netshi, ty të shumëzohet sikur e ke bërë 83 vjet pa pushim. M'falni. Më vlefshme tek Zoti, më vlefshme se në përgjithësinë e gjën barazim, po faktikisht në Kur'an thuhet khair. Dhe khair në Kur'an do të thotë më e mirë dhe më e vlefshme. Pra një gjë, sado e vogël që bëhet në një nga këto 10 ditë apo këto 10 net, tek Zoti është më e vlefshme se sa të ishte bërë kjo gjë 83 vjet pa pushim. Më e vlefshme, khair. Për këtë arsye, nëse do të vinë tek hadithi i parë, hadithi i përgëzimit me Ramazanin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam para Ramazanit i përgëzonte shokët e tij për ato që do të ndodhi nesër. Pra paralajmëronte dhe përgëzonte dhe uronte shokët e tij para Ramazanit. Dhe përmendë pejgamberi Zotë sësem disa fjali. Dhe një nga këto fjali, që farë thoshte? Ua fihi lejletun, hije khajrum min elpi shahrin, men hurim e khajraha, fa kad hurim. Në këtë muaj, është një natë, që është më vlefshme të Zoti, se 1000 muaj të marë bashkë. Kush privohet prej mirësisë së saj, është i privuari i vërtet. Kush privohet prej mirësisë së saj, është i privuari i vërtet. Kush e humb, ka humbur. Pra e lidhi gjithë muajin e Ramazanit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me një natë. Dhe në hadithin e njohur, kush e kalon Ramazanin në netët e tij me lutje dhe me adhurim, do t'i falen të gjitha gjunat që ka bërë më herët. Ndërkohë që ka thënë për natën e Kadrit, kush e kalon natën e Kadrit me lutje dhe me adhurim, do t'i falen të gjitha gjunat që ka bërë më herët. Çfarë është thënë për Ramazanin, është thënë për natën e Kadrit. E sa ta herë u bë,
e dyta herë, e treta herë, pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në hadithin e përgëzimit me Ramazanin tha: o njerëz, po troket një muaj i bekuar, shehrun mubarakun, muaj i bekuar. I bekuar. Mirë. Tha Zotin Kur'an: inna enzelnahu fi lejletin mubaraketin. Ne e zbritëm Kur'anin, ne Zotin flet në numërin shumës për vetën e ti, duke madhëruar vetën. Nuk bëhet fjalë për shumës, po bëhet fjalë për madhërim të vetë vetës. Ne, a i flet për vetën e ti, duke madhëruar vetën e ti në këtë mënyrë, sepse kjo është pjesë e mënyrës e të shprehurit madhërimit vetvetes në gjuhën arabe. Ne e zbritëm Kur'anin në një natë të bekuar, e quajti natën e kadrit, natë e bekuar. Mjafton për të kuptuar rëndësinë e kësaj nate tek Zoti i Gjithësisë, fakti që në nder të saj Zoti i Gjithësisë e zbret një kapitull kuranor, një sure, dhe e quan Suratu El-Qadr, kapitulli mbi vlerat e natës e kadrit. Mjafton si vlerësim për madhështin e kësaj nate, se Zoti i Madhi ka vënë një emër që e ka quajtur ai vetë El-Qadr, Lejletul Qadr, nata e kadrit. E çfarë do më thonë nata e kadrit? Inna anzalnahu fi lejletil kadri wa ma adrake ma lejletul kadr. E zbritëm Kur'anin në natën e kadrit, e ku e din ti o Muhammed se ç'është nata e kadrit? Ku mund ta dish ti o Muhammed se ç'është nata e kadrit? E si mund ta kuptosh ti o Muhammed vlerën e natës kadrit? Së mund ta kuptosh, dhe s'ka rrugë për ta kuptuar dhe për ta ditur, vetëm nëse ta asqaron i Madhi Zot. Dhe me të vërtet, Zoti i Madh nuk e la enigmë, po asqaroi dhe sa: Lejletul Qadri khairum min elfi shahr. Asqaroi vetë Zoti: nata e kadrit është më e vlefshme, më e mirë te Zoti se sa 1000 muaj të bashkuar bashkë. Për këtë arsye e ka marrë emrin Lejletul Qadr, për kthehet shqip nata e vlerave të mëdha, nata e mirësisë së madhe. E i dhu kadrin e inda Allah, ka një vlerë të veçantë tek Zoti i Gjithësisë. Po si jo mos ketë vlerë tek Zoti, ndërkohë që Zoti e zgjodhi këtë natë për cilën nata e Kur'anit. Çdo të thotë Kur'an, do të thotë fjala e Zotit që do të mbesë si dritë për njerëzimin deri në ditën e Kiametit. E padyshim që Zoti ka zgjedhur gjën më të bukur për fjalën e Tij, për Kur'anin famullar. E kjo gjëja më e bukur është nata e kadrit. Nata e mirësive të mëdha, se pyet dikush nesër dhe thotë: ore, me të vërtet po agjërojmë natën e kadrit, si që është tradita. Po që do me thonë nata e kadrit? Ti thua, vallaj, nuk e di për Zotin. Po mirë, vallaj, ke 10 vjetë që shkon xhami. Ke 15 vjetë që shkon xhami, akoma se dinë që do thotë fjallë nata e kadrit? Nata e mirësive dhe e vlerave të mëdha, dhe e ka marrë këtë emër se Zoti e zgjodhi këtë natë për cien nata e zbritjes së Kur'anit në tokë. Dhe nuk ka mirësi dhe begati dhe vlerësim më të madh për njerëzimin mbarë se sa zbritja e Kur'anit, fjala e Zotit, e cila është në fuqi dhe do të jetë në fuqi deri në ditën e Kiametit. E ka marrë këtë emër edhe për një kuptim tjetër, sepse është nata ku përcaktohet fati i çdo gjëje për një vit. Pra rishkruhet fati i njerëzve, i gjallësave dhe i gjithçka e çfarëdo që do të ndodhi për një vit. Siç e ka thënë Abdullah ibn Abbasi, asgjë nuk
rrinë pa u shkruar në këtë natë, madje edhe emnat e haxhive regjistrohen natën e kadrit. E ka marrë këtë emër se kjo natë është një natë e ngushtësisë dhe e paksimit të hapësirave në tokë. E çdo të thotë kjo? Komentin për këtë lloj interpretimi të El-Qadr e ka thënë Zoti në Kur'an. Çfarë thotë Zoti? Lejlatul Qadri khairu min elfi shahr. Pastaj tanazzalul malaikatu وَالْرُوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرِ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ Zbresin në të melaike. Nuk ka thënë Zotit tenzilu. Në gjuhën arabe ka tenzilu edhe tenezzelu. Këtu është thënë tenezzelu. E shifë një dalimin në intonacion, ka tenzilu dhe tenezzelu. Tenezzelu l-melaiketu, pra zbresin pa funcisht. Jo vetëm melaiket që e mbushin tokën, po do të ndodhi dhe diçka tjetër shumë e veçantë. Uar ruh edhe Gjibrili atë natë zbret në tokë. Se zbresin? Zbresin se kjo natë është e veçantë. Zbresin, thonë shkollarët islam, thonë zbresin, gjoj e këtë, se kjo të arrojnë qëtë njëshin për Zotin. Pse zbresin me lajket në tokë? Zbresin se shoqërojnë njerëzit në adhurimin e Zotit atë natë. Pra çdo adhurim që bëhet atë natë është i prezantuar dhe je i shoqëruar nga melajt. Edhe nuk ka thënë zbret Gjibrili në Mekë ose në Medinë atë natë, jo. Ka thënë zbret në tokë Gjibrili. Një njëri që e kupton dhe një njëri që ja din rëndësin, pastaj e kupton se si pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam me të hyrë 10 netë i fundit i Ramazanit bënte disa sjellje që nuk i bënte në 20 ditë të para të Ramazanit. Me gjithë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i dalluar në të gjithë ditët e para të Ramazanit, pra në 20 ditët e para të Ramazanit, me gjithë atë kur vinte 10 netë i fundit i Ramazanit, thot nëna e besimtarve, ka në jetë shtehidu fil ashril akhiri min Ramazan, ma la jetë shtehidu fil gajri. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam angazhohej, gjoje, angazhohej dhe aktivizohej në 10 netëshin e fundit të Ramazanit kur futej, gjë që nuk aktivizohej në ditët e mëhershme. Pra kishte një përkushtim ekstra, special. Po normalisht, ai që kupton gjitha këto që u than, nuk mund të rri neglizhent. Nuk mund tjeti për gjumur, nuk mund tjeti për humbur. Pa i e kupton se diçka shumë e shtrejt, po jepet me ofertë speciale. Është shpallur një garë që ka vetëm fitus, nuk ka humbës. E si mund të rri një ju duar krysh? Nëse thuhet, vetëm futun maraton, se e ketë sigur fitoren, a nuk futesh? Vallaj futesh. E këtu të është thënë, vetëm futu.
Si të futen? Lejën alullaha, luhumuha o la dimauha, o lakin të naluhu të takua minkum. Nuk shkon ke Zoti, as gjaku, as kurbani, po shkon të kë Zoti takuaja, me zemër, me shpirt, me njetë. Shpirti dhe zemra dhe njetit jetë për të arrit natë në kadrit. Pasa gjithë jemi të dobët dhe gjithë kemi mangësi. Po Zoti për para se të na shofi se qëfar bëjmë, na shetë se qëfar njeti kemi në zemra, cili është qëllimi jo. E ti është i sigurt se një njëri i cili e ka dëshirën e mirë, e ka vullnetin e mirë, dhe është i sinqert mes ti dhe Zotit, pasha Zotin që s'ka Zot tjetër përveç ti, Allahu nuk do ta tradhtoj dhe nuk ka për ta lënë mas dore. Qëse Zotit të këne shef sinqeritet, dëshirë, vullnet, merak, po për Zotin ka për të na e mundësu Zotit që ta arrim natë në kadrit në kohë të binë, insha Allah. Pse? Sërse pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, me një juri dil khajra, jo u ta, a i një që do të arri një të mirë, Allahu ka për të mundësu. Së në mbetet vetëm se të besojnë, fjallë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një juri dil khajra, jo u ta, a i një që dëshiron të arri një të mirë, Allahu ka për të mundësu. Le tje dëshira jonë dhe vullneti jonë për të arrit natën e kadrit. Le të bëjmë ne atë që është e mundur në mundësin tonë dhe për Zotin ne kemi shumë mundësi të bëjmë. E pastaj pjesën tjetër le të lejmë Zotin gjithësisë. O me një të wakkel ala Allahi, fa hua hasbu. Kush i mbështetet Zotit, Allahu i mjafton për gjithë shka. Pastaj le të mbështetemi Zotit dhe me Zot, hadha juhduna muqil, o Zot, ky është mundi jonë i pakët, wa anta akramul akramin, po ti je më bujar i bujarve. E t'ja lejmë pastaj në dorë Zotit gjithësisë. Nëna e besimtarve Aisha radiallahu ta'ala në hatë të rëgonë, kanë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha dekhal el ashur akhir, tawa firashahu, wa shedda mi'zarahu, wa ayqa dha ahlehu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur fute 10 i fundit i Ramazanit, paloste shilten e ti. Se dikush e përkthen paloste dyshekun. Edhe kur menon fjalën dyshek në kohën tonë, kuptohet diçka. Dikush tha ngrejt e shtratin, s'ka pas shtrat hiq në tokë flente sallallahu alaihi wasallam. Paloste shilten në mënyrë që shiltja e shtrirë mos ta tundonte që të shtrihen pak. E shtërngonte fort brezin. Brezin e shtërngonte në mënyrë që mos ta kishte mendjen te barku. Wa ayqadha ahlahu, dhe zgjonte familjen e tij që të falëshin gjatë gjithë natës. Pse? Sepse a i dinte shumë mirë çdo të thotë nata e kadrit dhe të kërkosh natën e kadrit. Kam lexuar një koment shumë interesant që të njërit për dietarëve të hershëm i cili thoshte: sikur nata e kadrit të ishte e fshehur në netët e vitit 365, do të meritonte që çdo natë e vitit të trajtohej si 10 natë i fundit i Ramazanit.
po është mëshira e Zotit mbi ne, dashuria e Zotit për ne, që nap në katrit, asë në Ramazan nuk na e da, ta kërkojmë, po na e kufizoj në 10 netët e fundit Ramazan. Për këtë arsye, këshilloj vetën time dhe ju këshilloj juve, që çdo natë të 10 netëshit ta quajmë natë katri. Do të dëshiroja shumë me shpirt dhe me zemër që në fund të këtij 10 netëshi mos më vinte një mesazh që thotë: "Hoxh, kur mendon ti se ka qenë nata e katrit?" Do të dëshiroja që mos ta merresha këtë mesazh. Po të mendojmë çdo natë si natë katrit. Normalisht nata e katrit ka shenjat e veta, dhe një nga shenjat më të rëndësishme që ka nata e katrit është qetësia që mbi zotëron natë, qetësia shpirtënore. Është mbush toka me melajke. Dikush ta zbesin melajket në tokë për të na dhënë dorën neve. Hajër, inshallah, hajër. Hajër e bovë Zotin. Jo mërë Zotin, jo me lajkët zbresin për të prezentuar dhe për të dëshmuar dhe për të qenë me besimtarët kur ata po adhrojnë Zotin gjësis, kur ata lutët dhe të bëndua. Natë e qetë, sepse është të mbushu me lajkët toka. Ma dje dhe vetë Gjibrili ka zbrit në tokë natë. Natë që po ta shohësh diellin që lind në mëngjesin asaj dite, nuk lind si në ditët e zakonshme. E si lind diellin ditët e zakonshme? Momentin që lind dhe del topi lart, më njëherë nuk mund ta shohësh dhe ato rrezet e diellit pengojnë që ta shohësh normalisht momentin që ngrihet. Ndërsa natën e katrit, dielli ngrihet deri lart dhe ti ke mundësi ta shohësh me sy të lirë dhe ti bësh fotografi dhe ta shohësh si top të bardhë që ngrihet. Dhe dikush prej komentatorëve thoshte, nga që është momenti që melajket ngrihen në qiell, nuri i melajkeve është më i fortë se drita e diellit. Për këtë arsye krijohet si një perde nuri mes shikimit njerëzor dhe rrezeve të diellit. Po prapë unë këshilloj që mos të merreni me këtë pjesë. Po themi 10 netët, 10 netët. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një rast ju tha shokëve të tij kur po ngulmonin të kërkonin prej tij se në cilën natë të përkushtohet më shumë. Pra duke kërkuar natën e katërt dhe sahabët, nuk është histori e re ky muhabet. Kjo është histori e vjetër që është ngohen e pejgamberit alayhis salam. Tha për këtë vit, djoja përgjigjen. Për këtë vit nata e katërt do të jetë atë natë që do ta gëdhim të gjithë së bashku me sejdën mbalt. Thot transmetuesi, atë vit, nata e vetme që e kemi gëdhi me sejdën balë, pra ka rënë shiu, dhe ata se ndërprisin në namazin, ka qenë nata e 21 Ramazanit. Vitin tjetër, i bëshin pyetje prapë, a i dhatë një të përgjigje, vitin tjetër, janë quar nga sejdëja me balët, natën e 23 Ramazanit. E kure pysnin, thoshtë e kërkojeni në netët teke, kure pysnin, thoshte të paktën në 7-shën e fundit. Kur e pyesnin, thoshte në 9-shën që të ketë mbet, në 7-shën që të ketë mbet, në 5-shën që të ketë mbet, në 3-shën që të ketë mbet, në 1-shën që të ketë mbet, që të gjitha këto janë net çift. Hadithi tjetër thotë kërkojeni me 21, me 23, me 25, me 27, me 29 në netët teke. Për këtë arsye, duke fillu nga nesër mbrëma, bismillah, thuj nata e katërt ka fillu, deri ditën e bajramit. Allahu na mundsoft që të arrim e t'ja qëllojmë, e të marrim mirësinë dy fisht prej Zotit,
mirësinë e Ramazanit dhe mirësinë e natës së katërt. Mirësinë e Ramazanit, që është falja, mëshira, xheneti, shpëtimi nga xhehenemi, çregjistrimi dhe amnistimi nga xhehenemi, dhe shumëzimi i çdo adhurimi që bëhet natë me kadrit, ose vlerësimi tek Zoti më shumë sa 83 vjet të bëra bashkë me një adhurim që ti e bën natën e kadrit. Edhe llogaritë ti për shembull të dalësh tek Zoti i gjithësisë dhe ti ke thënë atë natë për shembull le të themi 3000 herë dhikr. Këtë 3000 herë shumëzoje për sa? Për 83 vjet. Më e vlefshme se 83 vjet, jo shumëzim, më e vlefshme. Sikur këto të ishin bërë 83 vjet pa pushim. Kjo është më e vlefshme se sikur këto adhurimet ishin bërë 83 vjet pa pushim. Tani llogaritë pak, llogaritë. Se si mund të shumëzosh gjërat natë në katër. Për këtë arsye është mirë që të rregullojmë muhabetet dhe raportet me Zotin në këtë që na ka mbetë. Se kush rregullon funin, Zoti ja fal çka ka kaluar nga fillimi. E kush e ka nisë mirë, e i ka nëra energji tani nga funi, vallaj nuk dha ketë punën mirë. E pa dyshim, që më i mirë është ai që e ka nisë mirë dhe e mbyll mirë. Nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu anha, një ditë i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë: O i dërguari i Allahut, nëse në një nga këto 10 netët ndjehemi mirë dhe ndjehemi qetësi dhe prehje shpirtënore, dhe na duket sikur është nata e kadrit, cila është lutja më e mirë që mund të bëjmë në këtë natë? Cila është lutja më e mirë që mund të bëjmë në këtë natë? E dini shumë mirë se nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha kur pyeste e shëllonte: nëna e besimtarëve, qof Zoti i kënaqur prej saj. U përgjigj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i tha: Kuli, thuaj: Allahumma innaka afuvun, tu hibbu la afua, fa afu anni. O Allah, o Zot, ti e falës, e do faljen, me fal mua, o Zotë. Subhanallah, subhanallah. Nuk tha kërko gjenet, nuk tha lutu që shpëtoj nga gjenemi, nuk tha lutu për këta apo për atë. Porosia e pejgamberit ishte: thuaj: Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, o Zot, ti je falës, e do faljen, më fal mua, o Zoti. Faktikisht afu, thuash falës për Zotin është shumë e varfër. Shumë e varfër për Zotin. Afu, nuk është thjesht falës. Fjala afu ka brenda faljen, mëshirën, dhimbshurinë, bekimin, marrësinë. Të gjitha çfarë mendon njeriu në mendjen e vet që mund t'i kërkojë Zotit ti, i ka fjala af brenda. Për këtë arsye dhe pejgamberi sa ose më ka thënë në një hadith: Zoti ma ka mundësuar që të flas fjalë pak me të gjitha kuptimet brenda. Kanë thënë: el afiyatu thalatha. Kjo fjala afu është tre llojesh: afiyatu al-abdani, wa afiyatu al-adyani, wa afiyatu dejan. Afijeti i shnetit, të trupit,
që do të thotë të të japi Zoti bekim në forcë, në fuqi, në shikim, dëgjim, në pasardhës. Afijeti i fesë dhe i besimit, do më thonë që Zotit të të japi sukses që t'jesh në regull me Zotin, me adhurimet, me punët e Zotit, me ndalesat e Zotit, t'jesh korrekt me njerëzit e tjerë tjerë. Kjo është afijetul edjan. Dhe afijetul dejan, dhe afijeti i dejan, dejan është një prej emrave të Zotit. Do më thonë mëshira dhe falja e cila nuk ka gjurëm. E çdo të thot me pas gjurëm dhe çdo të thot mos me pas gjurëm. Nëse ti ke marrë një plagë dhe kjo plagë është kuruar dhe shëruar, mi po mbetet gjurëm aty, sa herë shefat plagën, pavarësisht të shëruar, çfarë kujtohet? Çfarë kujtohet? Kthehet filmi apo s'kthehet filmi? Kthehet filmi i ngjarjes. Apo nuk është kështu? Edhe pse ti aty nuk ke asnjë problemi, je shëruar, je çdo gjë okay. Nëse ti merr një plagë në trup dhe ajo plagë shërohet plotësisht, plotësisht. Nëse e shef atë vendin, të kujtohet gjë, kthehet gjë film? Jo, s'kthehet as i film mbrapsht. Kjo është edhe afu dhe janë. Falja e Zotit do të thotë që jo vetëm që ta falë, po edhe nuk të lënë gjurëm të efektit të gjunafit që ti ke bërë edhe pse është falur. A nuk është dua e madhe kjo, vëllezër dhe motra? A nuk është dua e madhe? Valla është dua e madhe. Kjo dua duhet mësu për mendsh, edhe mundësisht kështu si që thash. Allahumme, inne ka afuvun, të hibbu l'afua, fa'fuani. Sa fjallë janë gjësejt? 5. Allahumme, inne ka afuvun, të hibbu l'afua, fa'fuani. O Allah, o Zot, ti je falës, e do faljen, më falë mua, Zotin. Mund të bësh edhe shqip, s'ka se dhe problemi. Po kur është originali dhe mund të thush në original dhe janë vetëm 5 fjalë, mos e kurse, se ka efektet originali në shpirt dhe në zemër, që nuk i lën asgjë tjetër, si që i lën originali. Prandaj, vëllezër dhe motra, të shfrytëzojmë këto ditë në maksimum dhe të shfrytëzojmë këto net në maksimum, se pastaj e presim bajramin me kënaqësi edhe me qejf, sepse shpresojmë pastaj se me të vërtet lodhja dhe mundi ja ka vlerë. Qofshim prej atyre njerëzve që Zoti thot në Kur'an, në surën e Sejde, të të gjafa gjunubuhum anil me bajjai, i dëruna rabbehum khaufen wa tama, o mimma rëzaknahum jën pjekun. Qohen nga shtretrit në rësiren e natës, i lutën dhe i falen Zotit, e prej të mirave që Zotit ju ka dhenë shpenzojnë, fela ta'lemu nefsum ma ukhfija lohum min kurrët i ajun, gjezaën bima kanu ja umelun, askush nuk e din se qëfar surprize ka përgatitur Zotit për këta njërës, si shpërblim i lodhjes dhe i mundit të tyre, qofshim prej atyre njerëzve që Zoti ka thënë në Kur'an, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, natën pak flinin dhe kohën e syfyrit e kalonin me istighfar. Nëse ka kohë kur mund zbatohet ky ajet kuranor siç mund zbatohet në këtë 10 net, në këtë 10 net të fundit Ramazanit, nuk ka kohë tjetër. Allahu na mundsoft, Allahu na bofre atyre njerëzve që do të arrijnë mirësinë, shpërblimin dhe vlerën e madhe të natës së Katrit. Amin. Urno 3000 lekë.
të vjetra. Ajo që dua të ritheksoj edhe një herë, mundohu që në këtë vjetneç të kesh program. Të kesh program. Mos u ndikon nga hutbja sot, edhe bot dy ditë punë të paparë dhe ditën e tretë flet 3 ditë. Kështu nuk ja vlen. Po bëj program vetës, edhe atë program mbaju. Një sadaka për ditë, lexim Kurani për ditë, namazin xhami, ata që kanë mundësi, nuk po them që njerëzit lejnë punën, e të lejnë shkollën se duan të falë xhamin, se thot kush, po them ato që i kanë mundësi. Sunetet, farzët, duat, dhikret, lexim në Kur'anit, puthjen e prindërve në ball, halalikun me njerëzit, sepse janë 10 net që ja vlen që njeriu të bëjë maksimumin. E në qofë se nuk e, tha dikush, po në qofë se s'kam, ta qëfar të bëjë? Bëjë ato gjëra që nuk kërkohet pejteje, shpenzim. Gjitha këto që i përmende nuk janë shpenzim. Sa të kanë skemu, si mos e i. Po këto tjera s'kanë shpenzim, e farë, këto mund të bësh, ku do që t'jesh. Lusë Allahun me Zotin gjithësis, që në mundsoj të arrim në atën e katrit. Ndërsa për sadakan e fitrit, sa do tjetë e si do tjetë, këto do tjenë sqarime, sepse kemi dhe një gjumat tjetër në Ramazan, me shpresën e të madhe të Zotin. Inshallah, ta'ala.